Ora, se pas físicas quantique, cá, apon nu caiet pas deques. Munda? Fai te atatou. Cholo, stai fizic quantico nu va di faro, amon jet pas deques ca. Nga diti? Fjall të agjis. E na e këthot, kjo është e vërtet. Mirë pra. Po jetë para lindjes, a kishte? Aha. Ah, ma shpjego pak. Qolo, ka dhe njerë në zala ma qajtëm, kësha u. Oh, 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 oh. Që shkjo fjellere? Po, zala ma qajtëm mi... Farë bon Buda, farë është e që i bon Buda. Mediton. Ka dhe njerë une medituj. Prit pak, lutem, lutem. Ma thuj edhe njerë? Zala ma qajtë. Po, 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 po. Saf, shumë fjallë organike, eh? Më falë vetëm një sekundë sa ta shënoj se ka shumë mundësi që të botoj fjallorin e ri të gjuhës Shqipe. Qëllot, që sa ma shonë te që i zgjatën, une ka shonë se në të haroj farkesht të thonë. A kupto? Pra, ju zëlla ma qajteni, ti zëlla ma qajtesh, e? Eh? Jetë mbas vdekjes ka. Dhe pa e ti shtaj pësja. Sepse, e që ka dhe njëherë qëmë gjonë a kom thonë e në haroj farkesht. Harë të shprehem, zdi si të shprehem, e kupton. Qëllo, ne njërzit si njërës besojmë në to që je bojmë. Që për shimull, shimull, unë e thëmë, jom të shku të zullë qaj tjetës. A edhim se e thëmë, ka se e besoj, far jom të thëmë. Po ondrat për shimull, ondrat, a janë halis? A vetëm kur ngrohën a pijumit e në thëmë, a e pash një ondrë. A po kjo dita sot, a ondrë? Da, këtë ditë... Pyetja ishte ka apo nuk ka jetë pas vdekjes. Jo se më intereson mua shumë, por këtë gjë e kemi diskutuar kur kemi folur për fizikën kuantike. Ka. Ma shpjegon në përmjet fizikës. Qëla, që në përmjet fizikës nuk e di, ama nesër bojë si ne djali kunatit të lejtim, une aje ka babën hosh, dë shkujt e pesat, ma sakt faro puna, e në dhëtë kalzuj. O, ju li dies, këtu po flasim për shkencë. Këkabomja e shkenca ma shumë se bluetoothi këkabo e shkenca. A far mutin këbo, asë një mutë s'kabo. A i fërnë gja asha? Po jomi ma trajo se shkenca është asë gjonë, vetëm lafe teorijën e kur njësën tjetër. Hiqë. O, oh, zotë, po pse e merë kaqë personale? Nuk mi ma trajo, po ju për si cëllën gjonë që i funi ju kërkoni fakte. E po fakte s'ka. Hajde, kalzojmë atë e mund një fakt që ka bo shkenca për njërzimi, përveç bluetoothi, far ka bo, asë një mut nuk ka bo. Foli ari fikmeti, e në me qëto sa o ju papësha. Nga nëna ta këshim sharë, nuk do bënde këshu. Nese, ti ke realitetin tëndë, unë kam timin. Atëherë, Lukman. Pa? E krijoj universi jetën, apo jeta universin? Qësh po menon a i krijoj universi jetën, apo jeta universin se? Kjo një mucja jo, a bërë një pulla vërë, a bërëja pulla. Avash, avash, se u shkryt, rada jo të i dashur kaloj, qëfar dojë të dojë e the? Jepi, Lukman? Qëre, shë që ti, adhe qësh ti, mund është ati me mbua mu pitje, për shembol, do një pitje qëtër, si për shembol, mund është me më vetën ati, qesh mund është te Lokman me dalu mallin e mirë për shembull, ose qesh mund me dalu ati 500-shën falc, ose qesh mund me dit kur do një shpio vepën vet ati, që si sindin pitje ma korrekta. Ma konkrete? Pa de? Aha, aha. Ndo një ide të paktën? Qesh ti veç të reja. Mirë, mirë, ullu, ullu. Haki? Oh, hoja mësuska! Wow, si është koha ndi në fshat, mirë? Këtu, urdhëra. Po urdhëna mësusk. Profesoresh? Po urdhëna profesoresh. Që mendim ke për pyetjen e universit? A, që është sinqert, a mësusk, isha duke bashkë bisedu me një mjeftimin këtu në Danimarkën e largët dhe nuk isha me fiqirë këne. Hish me Danimarkë, valla. O kalun po kërë online. Elizabeth, po gjetë që dhe me metë pa të rëpruje. Elizabeta, ju më dojë mështë dhe me takëthy përgjigjen. Mësus, cila ishte pytja? Jo, e di qëfarë po mendoja, imagino, do me thënë ti, je dhëndri i dikujt. Do me thënë, dikush ty në Shqiptari, se them do të ka besuar vajzën, kupton? Jo, kjo para shpresës është i koncentrum, vish të halitet, të shpia kjo... E, bre, bambi, sot bambi ko kanë humar të mirë, adin
E meritan i dua trakitje. Qështë të sinqerta, kur ka orë të bami në fillim, nuk e ka pas këtë humor. Me kalimin e kohës, ti u zhvillu, ju zhvillu edhe humori. Po qështë të vërtita këta humoristat, që ju zhvillohet humori shpet, përfundojnë, të e re, bëj lirin me thupe. Cila ishte kytja mësus se së këm kujtuat? O ka të vetë ta gjia, së shkon. Pak ma shtrejtë se që bapi gjakum. Po ti dej dja par dje e fotografu me që bapë ngoj me i qyqe. Ala i la pëthu, ti shkon tita halo gjallë. A tita ty n***. Nona Qule, e një kësështë nona jem, nona Hakis, edhe janë si tafër ta, e janë një nonën. Pasha shpirtin e Bjordit, e koma dë bli... O, qëtësi, qëtësi, ku kujtonë në sejnë? Ullo, ullo, qëtësi. A moj me folë unë lirja me që të teme në universet? Thanks. Se shumë më rëtë seriosisht me që të farë... whatever it is. Hej, o njerës, ka hinët e ka dollët. Thuti, ju jeni gjirofa pikamate, jo adin research të bo. Hej, oh my god, mu pëm vjen keq pri vetës, në qëfar niveli këm përfundua. Hej, lyrua, në qëfar niveli ka përfundu me një kloas me ju. Oh my god, e një të qëtru lidhë shkjerima, qëfar niveli ka përfundu me një kloas me ju. Oh my god. Nejsa, whatever, qka kështu thonë, edhe unë e deshta me thonë edhe me folë në lidhje me qëtë temën e universet. Qa si pytje, qa si sëna, abë dhe në dipë ashtu qenë, qa si pytje... O, Lyra, Lyra, ej, e ke seriozisht? Op, pse? Po ti nuk dalon do të mollon nga bananja. Aha, po dalon, po dalon. Kush ka përësit kafe? Lyra, ty plutëm, aty, pranë lules. U, Edem, me kje e këtu, për mendimin tëndë, e kryo jeta universin, apo universi jetën? Muj me dhona informat ku ka radar, po kësi pytje kurse. Jemi apo si jemi në të njëdim planet? Jemi dhe qemi, edhe qatë sa jemi. Majmun? O, pa da, bion si këtu karë. Hej, hajde pak, twerkada, twerkada. A, mund është në maliru vishë 2 minuta, se po më vindi qka. Po, po, me shumë knejsi, mund të shkosh ato? A, po, pali mi dire, jo, këmare, po s'pa në satirin. E han satirin, e han ti. Hajde, vishë dire jashtë, hajde, hajde, kanë qëtë do zëjtë pulles t'i kalë zëjtë. Jok, jok, hej, a di qka, ka mund si medalja është, mos ma pengu procesin e arsimimit lartë, ludna da, aje, ditër mirë. Te dera ko me të pritë, te dera. Oma single ladies, oma single ladies, Beyoncé! Hajt, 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 hajt. E, karantina, ajde, duesh me heka të të katrash të njeri shumë, barka da. Te dera po të presë. O, Beyoncé, a ka mund si dalësh jashtë? Po si drejsh që ta haj një orë dhe vetë me nuk e bëdo ta mamë, një orë, vetëm kaqë. Qa drejsh shkolle jeni ju këshu, me qa drejshin jeni ju këshu? Me gjitha kote dhe unë, qa drejshin për ju, me ju për i këftisni. Hej, hej! Ma, karena! Fale, zotë, zdi që bërë. Ma, ne, përvejte... Si i kënë vite, dhe? Me një këshu, tak pak, ja. Më kujtohet që këtu rinë të ullur Elisabeta. Qëpër korës, qëpër korës. Por, por, jeta dhe universi, fizika kuantike. Rahmon, ty po të kursej, se diti pse. Jo, a vezu që e shë mësum kurse. Rahmoni tetës, fol pak për procesin e Kafkës. A, tezak mësum! E dhe gjonë se qëfar thua Kafsh, mësum kurse! Qëfar diskutojme të ju, qëfar? A di në vezushe që kjo Alfredi tetës. Deri në klasë tetë nuk ka guzu me shku me bosh urë në vetë. A mund të dalë pak, ju lutem, se kam nevoj për një ekspres. Që lungë a që shprejkët. Mosë më thuj më lungë. Lungë. A mund dalë pak, të lutem? Ne ku të shkosh? Në banak e jetën. Ta ljefsh e jetën. Nisak, bulu, bulu. Mjaf, për kohë t'il mjët, ndalo, ha? Alfred, Alfred, a e kof, a e frek, qështë në vërgjëllof?
Mirdita. Po? Kolegji Osamir? Tybe univerzum e di ka i bjam, po për Osamir... O, kolegji Osamir, është o trullan. Tybe së më pas ka shku me anja kur për amën shkollës. Alfredi më duhet, lutam. Alfredi? Amën një ofshëm bre? Alfredi, mërë, Alfredi Tiranës. Se kon vetë kur i kajt është, në klasë i ki i ti motër. Dekord, po e presë këtu, pra. A dorë me piti qka? Po të lutem, një uj pa gaz. Uj pa gaz? Ta bën dosti ty edhe një sendvic me salam Florenit, ha? Taze, sa i ku marë. Ketchup tabit, ta përcjeli me ajran taze sa kam, me tanat mirat. Ty bën syshi bjen. Ha? Ka pikpytje, ka dilema, ka temat pa diskutuara. Si pas Alfredit, kjo jetë është një asgjë e re. Edhe me asgjë të re, nuk kuptoj. Ne nuk bohena më shumë se kaq. Lindim, vdesim. Këto janë dy gjërat që kujtohen më tepër në të gjithë këtë rrugëtimin tonë. Ma kap? Ikin vitet, ikin orët, ikin minutat. Ale si ikin sekondat. Edhe njëri u është i prirur që të kujtoj vetëm ato gjërat më të rëndësishme në jetën e tij, ato pikërisht ato që lënë gjurmë, ha? Kjo jetë, ma ky univers, ka qenë këtu, përpara vetes. Ma apo t'ja u shkërmoj Alfredin ndryshe që ta kuptoni më mirë. Më parë ndërtojmë një shtëpi, pastaj futemi, ha? Shembullin, ha? O, Alfred, edhe se i pitin gjonat bashar Fjordin. Ja, valave, te za kur ma raske, fole. Nuk më duhet me ndimi jotë, d'akord? A, duhet se t'njek i papuqet gumës Denobor. Pse duhet hargjojnë filozofin time me ju, mërja, a? Pse duhet hargjojnë nga qënja im për debatu me ju? A mund të rritet mola midis krimave? Valave, zushe, kur i patar, oj. Frutlit, që ti jallë fredi. Ti të mirë. A, u knaqëm, vë? A, të ke një miqë jallë fredit, bile. Të ke veç budala i verë gjonat seriosisht, ja. Pra, një gjagjaj jallë fredit, thoshte, vetëm budalaj i merë gjërat seriosisht. Pra, një gjagjaj jallë fredit, thoshte, vetëm budalaj i merë gjonat seriosisht. Qishë thati, edhe une? O, për ku këshu? Ullu. E them unë kur shkoni ju. Atëherë, me qënë se me ju nuk kam se për qëfar debatoj, sot do flasim për jashtëqitjen e miut. E, miu zushe e linë, hëllë, shpesh po hëllë. Lyle, Ramon. Po zushe ti vetë thoa po folim për jashtëqitjen e miut, tash qëfar dreqin në gjohë. A, mojnë e gjmije. Mojnë e gjmije të lumshin ato duar që ushjeve gjagjin. A, mojnëgji, qohë gjagji, nuk e dija që do e thoja këtë po e them, qohë dhe një orë, vetëm një orë, pirdhune. A, kesh pas mundësive me thunën, dishka, i këqet. Fol, hien. Qere, shumë be i arsimtare e mira. A, di qeshbe ti, di be senë ta. I veç të kjesh ati pivenit qesh po foljena. Ko kove shumë je mira. Adin edhe mëron men dishka. Qeshti ti je njëri i par që ma kam pësua ti me dosh libri. Që thujnën, libri është shoqi maj mirë njerit, a? E ti, Jona, ti je shoqi dit maj mirë njerit. Qeshti edhe unë ati po kom qef. Me t'i dhonë që është një 500 euro. He dhije! Qëfar më bënë? Mëve më se bove t'mua dhe ati 500 euro dhe po kam qef. Po mi e plek? Jo, euro janë, mire ma ti që është ati mund është mi thije, mi boj lira e leke, shata doje zemrat. Ah, po më korrupton? O, jebe, jo, he dhijeve përshesh. Peshqesh? Kje qesh e desajnë ata, kjere. Meri ati, shko ati me shua që edhe gjithë dite e kalion ati pitë do një sendë. E di qëfar? Ja qëtën, doj marë.
E di pse do i marr? Se kam shumë respekt për ty dhe nuk dua që ti të ndihesh i fyer, prandaj po e bëj. Dëni puthja, s'koha dëni se enda. Dashke puthja, a? Po atyve nini që nuk sa me thone në foqe që aty, aty goja lesh nuk të bëmbe, po. Ate sa mi ndereja që në qëtora portet ndërek një kesha i kemë. E di ku ti futësh këto? Ja, ti të regojmë ku ti futësh të. Ja, ja, këtu ti futësh të. Ja. Një palë qërape nuk e di kush një ka vesh. O, kolega, këta nuk këm prit për i ti. Jo, më së falë kur gjo, më së falë kur gjo. Ti gjelë ti ki punë me mu, në këtë arsy, o unë, o ti. Kërëve që është keqë kuptonë, se ndë të ditë do një era, një qare, një qare. O, Tezak, me paskon problem kjo punë në vetë janë njësi? Pagesën e kam bo, po ti e kafsh, je totalisht idiot. Më falë Djora, po pagesën e kam bërë. Shka me bone? Të shërohesh. Shnosh jam. Ure kafsh, ke qenë dy herë të doktore dhe e vetë mja gjë që t'ka thënë është që duhet biesh në pesh pik. Shika, në qoftë se ju të dy nuk e një rënë ende dakord, unë pagesën më t'ua këthej. Po, e kam rritmi kafshën dhe du t'a shofë në formë. E, qka duhet me bune? Është shumë e thjesht, Rahman. Më shumë proteina, më pa kalori. Ja, dhe më së mështini anë e, dhe amunin ja u kom. Mirë pra, ditën e mirë. Jo. Pagesën e kam po, po të them. O lunç, a për të qika ti këthej pora, qka ki? Si nuk e bune herë një rimëre? E vendosë tani? Oj, zyshe Diola, ngëm, se unë e jëm i stër knoqën me peshën që e kom. Flej, si kinqë, qona, t'paf, let, punoj, as të kërku nuk u mëhem. E po sepse je i ritani, me kalimin e kohës do t'a kuptosh që pesha jote do t'jetë shkaktar për shumë së mundje. A, vezyshe, po shnosh me kohën sotë së nesër. Që, pa, më thujer sa kileja? Një katër. Pesho sa i frigoriferi bush plot. Të fillojmë, apo jo? Thuaj, po, Djolës. O, be të zak, po po mod, be drejtë që të haj, po tuk se anisi me një, sa pat ligjon andite për jo, ty be jo. Shiko, Rahman, po të kisha mundësi të tregoja se si duket dhjami, po të kisha mundësi të tregoja, do filloj që sot. Aj, zushe, Djolëa, mi anis ashtu. Me pas diti, qëfar lungë, o që kjo Alfredi, tyve, as telefonin, një kishe qilë! O, kafsh, poft, që duhet Alfredi që merët me ty? Ha, se më ki të zak, ndonë! Snuk, mos tuj asgjo! Snuk, snuk! Rahmoni, pranon! E për shumë mirë pra? Ama, me ngonë, nuk dalja. Nuk do ketë nevoj. As në gjem nuk shkoj. Mirë. Po janisim vre? Janisim. Ja ku e ke listën, këto janë ushqimet që duhet konsumosh, që sot e tutje, do të ushqerë si pas mënyrës time. Dita e parë, po ahot brokoli të zime. Brokoli, kafsh, edhe shteke që ka brokoli? Jo, shteke që ka, po me gjithë ka shpia, tybën të njefsh, a pës për lakën. Aj me t'i ukin shme, a ta han mishin, a lule lakënën. Mishën! Ty, tre, kotë, bam! Mamma mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Mamma mia, here I go again. Mama, how can I live this? O, Lugin, fokusohu pak. Pa? Mos më frym vesh. Nuk kom fajon që i kom hung të gjana. Po mirë atëre, merë frymë me gojë. Nau, ka është tomë mirë në mjëndë. A vazhdojmë, profesor? 1, 2, 3, 4, bam! Mamma mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Mamma mia, here I go again. Mama, ham kera një osha që nuk dive me kënuane, ej.
Shka din ti tjetër lugin? Unë e shëqe di ati, ati qërë, unë di veç me ro ase që shëthu, ase i pipës me fëri, ase i shanun këtë vetë që kope kryt me lesh që shëthu. Pipi, lia. Mos më fry në vesh. Po, më jam të të praj vakët, a. Ua, profesor po e bën kastile, a? O deli Romeo jashtë të dalun. A shumë bëhe një të madhon stresin? Hade ma shpejt, o gjin, hade ma se mbetem. Qetësi, ju lutem, qetësi! Edhe ashtu ju më ka i një do zona, mësë po bëjnë a i skandal. Që, profesor, veti qëta zonat më mësë ka në i lojtë sigurt, hajtë ti apim shkel më fukar lujtë. Hej! Qetësi. 1, 2, 3, go të pëm. Mama mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Mamma mia, here I go again. Mama, I'm caramel. Se po zgërdhijesh, o gjel. O gjel, që po më kjerë dhe ke kore, që po më bashkë atë. Mama! O, mos më fry bre më vash. Kush po të fry në ojë gjo? O, mu tokë që dikush më fry të më vash. Shëk mësus, më falë, që atë kërë pëthojna mama, pe kam një përshtype si po dominojnë zonat e burrave, a? Për shkak që janë dy femra? Falni për këtë detaj franciskan. Profesor, në jamër termet, detaj franciskan, ka term kjo, boco! E, boco, procedojmë të lutëm. Ja, s'pe procedojmë ish, ka term që kjo, detaj franciskan. Procedojmë, mësu. Jo, nuk pe procedojmë hiq, se shumë jam kurrështuar mi ditë, shka do është me thonë me qëtë fjali, franciskan. Gjakov, reparakive tu. Ja, se pëm folë me terme dhe me i di senë në tune. Qësha pëtë thonë, ndash vno kravatë, ndash heke kravatën, ndash rriti e thojtë, ndash prej thojtë, ndash hypë në limuzinë, shka të dushbonë, ti metësh haki. Arifik vetë Abdyl Menafi, është hera e fundit që po të themo së më frymën vesh. Kënë grëmë fasule, salqiqe, urdhra ma shpife. Vesh me hudre këtë gjithë. Lyra? Vazhdojmë, profesor. Nanosh, veç dije që është aty po frynë diçka. 1, 2, 3, 4, pëm. Mama mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Mama mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Ne do të takojmë javën tjetër edhe një herë. Deri atëherë, ti Rahman duhet të bësh maksimumin për veten. Me ky smet zushe. Që të jesh i lumtur, duhet të ushqehesh mirë. Unë i lumtur jam. I lumtur është kafsha. Shikoj, i buzqesh gjithë botës. Se është luftë, se është paqe, vetëm buzqesh i ti. Dhe ky nuk shtohet nga stresi. Jo, as nga problemet. Ky shëndoshet vetëm nga mos vetdia. Nëse, unë ju uroj ditë të mbarë, shihemi të hënën prapë. Je totalisht kafshë, e di? Ro? Ua, bës di që ajo ka teksti të zaki tem, pos me konë trupi ti. Sepse të duhet kafshë, të duhet. Se çdo vit nga fisirin, do të kabi në njoni atakun zemër. Ja, ty be, e evza o dek pi mësyshit. Rezën më ka shutu u kali. A kjo në vzati, o dek, tu ja fry një gum me goj, gum biciklës, gëtë arvës. A gëtë arvë adres, tu halit ka kësy kap në gum e kufi edhe gumën edhe në vzatin. Po ti, nga se do vdesish, eh? E, unë e kome pas, mas shtiri me dek fa që bardhe. Shumë mirë e lidhe ro. U ka një farë bujari. Bujari i thëshin. Bujari. Por në i kënë janë njëvë. Shkova unë me marrë dhe së gjëkë. Kor për shobujarin ish pas hi nuj deri ngu. Unë më nëjke me pështu një qenë. Unë qenë si du t'i Alfred zdijat ka kalzu. Rohas më isha. Si e kumë po qenin, dora mu direkt në glok. Unë e të menu që aj qene ka sëllmu bujarin. Et janë gjeshi glok prej 60 metrav zaman t'bolit. Bam! Qenit? Bujarit! Aptish? Jo mërë ka pështu, po me faqet barë se i ka shku plumi ka bolli. Ore, pse i ke gjithë historit me rëbolet?
Po jeta detyron ka njerë, oti Alfredi tetës trahës. Te Zak, qka do me thonë në gjallë o? Në gjallë, është krije se ujtë, në gjallë me gjerëprin. Jo me te Zak, po unë nuk ja a gjerëtë nëjtë. I kërë pjerdo. Ishkun mirë, edhe te mi hup një dy tanë qështë. Ty po të thëtë. Ja, ja, ty po të thëmë se qërët shqie bo, dhejë rasë për të nëzajmë. Mi me a. Mi me a, edhe rogën me ma jepë se që dy muj unë e hajlo pare s'kam, e vetë delë për shopinjë e në për. Unë është të vërtet delë për shopinjë, ama ty komplet rogat në gota për të shkojnë. Amo ty komplet banakun nërta që jam urëmesh. Jep i flepe, ma që i ka mu më nukon në ba... Mshele, edhe ti as një zo, heq më stani, edhe apo shkani të dit në rotë somës. Po geti pëlqej se s'po din që shmu shprej. Efektiv e ta, dhe me hungra. Po kismet. Ali, që ti kequp, halo. A dhe në të bëjë edhe ty një? Ja, dhe unë jam në dietë. E rrena e në tu, ozo. Po habuk, ngiju. As shkijet, unë të më si pafësha. Po kërën njeri, pabuk. Mirje ka hana. Shishëm. Qysh pëthu se gojën plëcë? Shishëm. A, shishëm. Eu. Ja u dhefësha nërën. Nërën ja u dhefësha. Lop. Një kangë, bre, vetëm një kangë, një herë. Një. One. Uno. Shembull e keni Elizabetën, pse kjo po mundet? Paj, shok, mësu sa ti po lidhen senet kështu, kjo edhe është pronarja e shkollës e aty. Pas kësaj, pse kjo po mundet? Që, shëqar si dorë, që se nështë unë atë me kënu nuk di mirë, mire e mua qatë sa marrohën atë veshë i mua dhe kënu ka që ti kushet e se qish me kënu, ja? Hajde jashtë, hajde. Hajde jashtë. Hajde të jashtë e po të ha me ish, në po të ha jashtë. Jashtë! A ka mund caj të folim në din në pesë saj? Qërë do të ne? A edhemi që pikur nuk imi bashkë në di, nuk jom të hongër hiqë bukë. Nëjse ha, ka pa, ka mon nuk si atërë më para. Edhe? Du të folim në lidhje me në di një sindë. Të pra jepi folë. Du të ma apësh një shansëmi? Për farë? Dë bona bashkë. Ah, nauk. Farë patë munën e taj, u sosa e gjo. Majme, a nuk mjafton kjo taj, gji unë jam i vetë me një në dinjo, gji jam gjendje të vdes për taj. Si e rrush. E po jam pak arrush. A më du, shumë du. Si më do? Si dua, du, nuk e di si dua, a më shumë dua. Për qëfar më do? Se... I e mbretresha jeme. Alo, hajde hinë shtaj. Këtë që kjo është për ta. Po ti e di që se duroj do të klarinetën. Fkeja në piano. Vesh mund të paramendoj se për nausje seksi dhe bosh. Kom të pjasi kejt zulqen e tjetës, kejt. Stop, ndalj. Ja. Këto janë detaj që s'më pëlqejnë të ty. Qëllidhje ka zulqja tani, ë? Pse e banalizon?
Marri më tre janë, po emocione janë këto, po në unë e dhejtja fejtë dhe njëtja fejtë i kote kuatë, kësha. Po mërë që nuk të rasa më bokës për emocione. Ditën e mirë. Mos, shtë, shtë. Na, ben lejo, na. Na, na. E dhejt e kitë, po e dhejt e ketë. E shë sa këtë undreshtë, a thash të lishuish të bujsh atë muzikën e Batmanin, a thash? Si, thamë në fte. A po, a? Qasin e ga bu me ki. Po, ajde me vazhdo bjeri këti i fejlit tënë. Ej, borët, o burekit e tullës. Bra! A, kërë puna kjo dunja? Ba, o të zakë, do mësohesh? Po, e qëfar të mësu me o të zakë që se hërpim sheli sytë po mjekin tavat? Ja, ben, nuk ka faja, nuk ka faja. Kje, une ashtë të lkur atë edhe o dasht atë me në gjipak do gjiveq me hungrëve, po kje vijës ma lena bëdi hova, pe që strash, man, qashtu jam vetë të gjithë. Me buka? Pa. Turshi? Pa, pa. Lëng? Pa, dhe? U, bra. Kjere, be, Ramon, be, ajde, be, qeshe në gjisha, dhe, pe dimleqit, dheri të njëshe në gjisha. Si a krepat e ures, janë dimleq një mire mosha, i vjepit e mosit, a. A di që qaq be dëqish jëm ngit, sa bësh be po më limat atë me rome fletën, a. Me kujdes, o quna, tani, kurse e një qik djalin, mirë? O, ty Rahmana da, a pi para me nojsh be një dyner aty që pik të ajo kesja hekrit? A di ku m'ka shku mendja? M'ka shku mendja të e shqirparje të të smahi, ashtë me ara mbushët, e të qkri të apodosajs njën një të mcojt ma boje, edhe të nxin një shërbet, ashtë është klat, e kur të fes ngoj, shërbeti të vrejë dhe këto ka që fa la. Amon, kini më shirësëm, kapi uria dhe mutëm, e? Vesh, nuk dini kur gjo qeter, vesh me në gjysh, ka marrë puna ju i kështu, nuk ka me që bapa të Gjakovës, bëco, nja 15 copa në kajmak Gjakovës, e me t'ja grija të dosë gjuk Gjakovës, e me t'a marrë me t'ullë midis Gjakovës, pak Gjakovës e me t'a hungër. Oh, oh. Ani, kush po folën për sujuk? Ju që kap një samunin edhe shtërpikni me sujuk atë. E kap anë samunin e po sujukin. Ua, bol një tjem. Abe, ju shajnë atë në dijet, miro me pi uj dhe vakta. Mirë, atë tjem tani, se 12 ora. A din qysh. Hala matës babes teme, ajo po ban pitet matë mira në Ankara. A një shush përbën ajo, për mërë mishin copa, po që të atë mas pari pozin, mas një na poshton kepin, mas një na poshton kripin, vigetin poshton kret, e edhe përbën, a i rani që shpa kurkullon aty anës, kurkullon po kënaqet, a din që unë kur po shkaj me nejtë ajo, po të rasë në tre fishin e motrës. A, dhe mirë po, saba dyner, aksam dyner, saba që baba, aksam që baba, saba pite, aksam pite, hajde zakovata, hajde zakovata. Qipnije, dike! Shqipnije, nike! Qysh mërhen ti këtë vakt patrokit pa gërgjon shpituja dhe që në flakrove, a e normala, a e normala? Kure, Gjakovt, kure? Qysh mërhen që në ju njerin 12 natës mi prusin vica, ha? E në amë tu. Qka që ti e kuru dhe aty kënena? Të që jetëm, lërgohëm, ha? Vesh anë që ta sëndvica, por rri pak e eta, pare. O, eta e mu? A ty, ty t'kom pru dritna. Se t'ko doja atlet t'ko. S'ko më oksigjona me kalori e kësi. Ej, që be jep janë i bendonjoni e Ramonit atë Jimson se maroj, a? O, djem, a heq kërkush nuk do një mu solidarizu me mua? Të zak, ti bile që më shtinë e lugav? Dhe shi, Rahman, me punën e ushqimit besoj u morën besh, a? Të zakti, a do me hongrë që ato, a? Kë, sanduicin? Po, de? Po, edhe, ndoshta e ha. Vet, ha? Vete, pra? A s'do me Madonna i s'ke, ha? Ja. Jo, ha? Ani dhe mirë.
Ju boft mirë, bro. O, ju boft mirë, o djemë, se nuk e di amnetët. Qime, qime që shpeka kje thua se ngoj ati me të shkria. Qere huna të ka boj. A, është të copi kësha hëngër që kësha. Lo, lo si rrët, lo, jo lo si a bo. O, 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 unë së pëshurin dhjet. Eto, a mi qelë sa të frizit? Jo, jo. Ja, ti, ti më sfol. Ti më sfol, shuj, heq. Se ta krej ta. Qitë qelë sa, eto? Alaj, banaku më shelë është. Unë në gorë kesh mora sëndviqa. A banaku më shelë, a? Pa. A mirë. Alo. O, da, darda, e qut halo. A të bëmi një gjasht hamburgera po vijim marta. Po, bëbë qiti, qiti, qiti edhe voqit jo. Krejt, a të tasht po vijim marta. Ja, unë drejt që i djetën, ja, unë. Ja, ja, unë djeta është është shkulturë, o tratë ditë, nuk është për këte. E, sa studentë e në buket? Gjasht. Shumë mirë, gjasht. Ka 5 euro, ha? Lusë, të fituem edhe na diqka? Se Elizabeth e shtu ka 5, ka 5, ka 5, ka 5 miliarderë u bu. Po. Po. E, pse e veshti që shto? Bol mirë mërë janë vesh. Po, po jo, më ndova, po, mirë i vesh, po, nga. Elizabeta nuk duhet mi ditë hiq. Ajo nuk din kur gjo. Mirë, edhe kjo profesoresha e fizikës, edhe kjo nuk duhet mi ditë ama bash hiq, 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 hiq. O, s'ki nevoj 10 herë më ma përsërit, e kuptova, se den kërkosh. Mirë dhe. Qo, ka vjen që kjo erë, ka që mirë, qëfar parfum i këqit, të me? S'kom qitë sot parfum heq, ma herë atë hongra buk. A një dhe mirë nësë mësë bo nërvoz, a pithirë studentët? Po. Ku je skelet? Pse, po më thuti mu skelet? Po atë firin qështu? Qka i ka dënë? Vesh që i edhe me t'kallu që t'kom të lësëm. Mirë urnon? I edhe me t'kallu që t'kom të lësëm. Po mirë dhe më tregove që më ki të lësëm edhe qka tash? Edhe t'isha rej njerë fort. Po dhe dhe që më kishe rej njerë fort, më tregove qka tash? Shpu, lama. E, që ki mora? Hajtë sojëm. A, ka mundësi me dollë jashtë? Hajtë e provokëm në esem, që me posë në jashtë uje me tro fort. Klutëm dil jashtë, Bambi. Hajtë. Hajtë, Ornane. Hajtë. A prova dhe pak. Studenta të kolegjit Osamir. Kolegji Osamir është përgatit një audicion për film. Për film, po. Film me trajit gjonë, asit me shrit gjatë. Serioza ma, po. O, në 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 sklipësit. Ti film. Bambia, ka mundësi me dollë jashtë? Pa e kry për që ako morë nuk dollë jashtë. Që ako në shyrëti? Qip kuin? Mirë, studenta, kjo është Bambi, bëse që e njeni. Është shumë djelësh, është shumë djeli mirë, po sëtë nuk e ditë, diçka ka e dhe në fundi barë këtë, që ditë që... Mirë dhe? Mirë, audicioni është 5 euro për ju, a për ju që një Shqipnis është 6.700 lek. Lek, lek, po. Hajde, hajde ka dolle, hajde bërë një pagesën i rutëm. O, Dallavera. Bambi, mos të më shordhot lutëm. Hajde, hajde, shojmë në SM poshtë, atë në shojmë të shka. Mirë, vazhdojmë. Jo, jo, mos vazhdo. Hajde, shojmë në SM. Nuk gëtë zënë se e shkrita jak. Hajde, hajde një ashtë. Hajde, hajde. A vo dalë edhe të jashtë? Gëja, mërë kësh për folë. Esë mërë se këthej ka kuqja. Esë dhe një ashtë. Jo, bot me bo film. Jo, dhe me bo shtetë. Hajna. Vesh falenderënë që nuk jam të bënu në shikë ma se me rojë ju shduke. Hojna. O, Bambi! Shëlegujem. O, Zuk, profesora? Po, edhe unë e shkrejti të mënu me bënë e lekë qështu. E, niva di shka Bambi shperhonë, qa, hesabe? Hojna, po dojmë i vjë studentat.
Qka tani ti e mirë me drejtu këtë muran, qka puna? Shteti bëhet pej detojeve. E ti ko ke mirë me na kallëzu neve qysh bëhet shteti, ha? Ec, dili ashtë! Ec, ti po më tregon mu që shteti bëhet pej detojeve që s'pedi unë, se të marrë me sekretaresht ta qaj, kryt ta qaj. Qa po më gjyre, ec, edhe ti dili ashtë! Ec, dili ashtë! Ec! Kukur, shumë mirë bëhet se erdhe, se kështu është shky, Bambi, na? Ane, shliro. Qfar holle ki, qa pëtën? Jem ka mënona be, edhe unë i shkreti njerë një teme me vjedh be. Ka mënoj me bo lek be, lek pëtu me bo. E po, ngam, mas në vjedh kështu ka 4-5 euro, 3-4 euro. Kur dë vendosh me vjedh, po, me shëj fort, vup, e po, fap, ishten që kur të bish në gjom me flejt, adin më të kujtu në notën më të shku punkës në gazve të pejzimit, qatë shumë që ke vjedh. Ma superli me pak. Mirë, çka duna me bone? A ki ko pak? Po. Ollo e shkruj. Ma shpito pak. Detaj Francescan, jo. Qyshe, Si e kum po qenin? Tëm ka shku dora direkt në glok. Së ka të më shku? Gjështë? Gli aty? Ku do shkosh? Në banak është të demi. Të li e shakë të demi?